Xhamia e Gjin Aleksit në Rusan të Delvinës është një nga monumentet arkitekturore më interesante, jo vetëm për pamjen e saj madhështore, por edhe për dëshmitë, simbolet dhe mesazhet e bashkëtesës historike ndërfetare në Shqipëri. Ky monument i kultit islam ndërtuar në fillim të shekullit të 16, mbi rrënojat e një manastiri të hershëm kristian, ndoshta të periudhës bizantine, ka të ndërthurur në territorin e ngushtë të oborrit të tij, xhamin, kishën, tiqen bektashiane dhe një burim të vlerësuar si të shenjtë që mban emrin burimi i Gjin Aleksit. Pas rikthimit në vitin 1990 të institucioneve dhe besimeve fetare të nxjerra jashtë ligjit nga regjimi komunist, që prej vitit 1967 dhe pas një rekonstruksioni të plot të kryer nga Ministria e Kulturës dhe Instituti i Monumenteve, ky vend i shenjtë i tri besimeve fetare dhe burimi i Gjin Aleksit pranë monumentit janë kthyer në një pelegrinazh dhe një atraksion i preferuar për turistët vendase të huaj. Ky objekt arkitekturor simbolik për bashkëtesën ndërfetare është pallur monument kulturor i kategorisë së parë i llojit arkitektur që në vitin 1963 dhe ndoshta ky status kulturor ka qenë arsyeja kryesore që Xhamia e Gjin Aleksit nuk ka pësuar fatin e shumë objekteve të tjera të kultit që u shkatëruan dhe rënuan plotësisht gjatë fushatës komuniste antife. Turistët dhe besimtarët që vinë për ta vizituar këtë xhami përmes pamjes fantastike e vlerësojnë atë edhe për faktin se çfarë bën të veçantë. Arkitektura e rrallë islamike, emri katolik Gjin Aleksi dhe burimi i shenjtëruar, prania dhe ndërthurja simbolike në të njëjtin vend të shenjtë të tri besimeve dhe shumë kulturave. Xhamia e Rusanit me simbolikën e veçantë të saj dëshmon për bashkëtesën e rrallë ndërfetare të shqiptarëve. Thank you.